faqja zezë. Po ka se do thënë histori me kallash. Doja ta thosha. Do të histori me kallash e me Me thua si Më shaj mu. Mora kallash në dorë, dora brava vjetë, jeca, jeca dhe pak brava Po se di më lejoj ta them. Se di. Jo, më ishte e tjetra. Si e pushoj vllai? Kusha të jam me stil, o, ma një dalë një gjithë. Prit ta vazhdoj. O Brigi, thoj një nga të dyve ti. Të po. Okej. Qa ishte kjo e vërtet? Se Flori ka thënë me i herë kështu. Po Flor, mos i. Ja, ma thuj, o vlla. Nuk tregoj. Ma thuaj mua, ma thuaj mua. Po duhet ma ma thuj. Mos trego, a tregon? Jo, po për zotin emër që. Okej. Okej. Tash. Nuk ishte 10 pa filluar akoma. Tash, ë, unë mora vendimin me u fut në Big Brother, edhe do me thonë, erdha në hotel për me nejtë mbyllur një ditë, që kemi pas gjithë pa, para se me hy këtu mrena. Ditën që isha mbyllur aty në dhomë, erdh psikologja edhe kemi pas një bisedë me psikologen. Psikologja... Brigi, mos është që s'duhet ndoshta. Mos është pak sekrete. Ma mirë ndroj tjetër, ndroj Jo, tjetër. jo, jo, jo. Okej, rregull. Po jo se është e gabuar, po ha. Edhe tash, e, tu fol me psikologen, e, folëm, folëm sa folëm, edhe psikologja dul jashtë dhe tu dal jashtë ma boni tha, shpresoj tha që ki mu knaq mrena, a më tha nuk besoj që ka me të pëlqy dikush prej meshkujve aty. Nuk i di, tha më nuk besoj. Erdh koha me u fut në Big Brother, u futa mrena, e, kur u futa mrena, kaloi dita e parë, Dita e dytë edhe fillova me pas pëlqim për një person. Do me thonë, sa vazhdoja me nejt këtu mrena në Big Brother, vazhdoja me pas pëlqim për një person këtu mrena, por pëlqim të fshet. E vërtet. Unë besoj Pa që është e e vërtetë. thonë asnjëherë, edhe pa e cek asnjëherë. Vazhdon akoma, vazhdon akoma. Vazhdon akoma. Ule dorën ke. O Brigi, Ule po pret, ha? vazhdon akoma, pyetje. Çdo ditë Nuk du, nuk du ta cekja vazhdon akoma, Okej. po Dita që e parë, nuk kaq. e besoj, gënjeshtër. Jo, thash, e, filloi dita e parë, nga dita e dyta ne, fillova me pas pëlqim Ka për një pasi Besoj. Gënjeshtër. Gënjeshtër. Kush mendon që është gënjeshtër, çon e dorën nalt. Është e vërtetë. Ku t'ja them? Prit pa të them unë punë. Po pret, pret. Apo për gënjeshtër? Për gënjeshtër, kush mendon që është gënjeshtër? Po pse të të kishte Kush mendon që është e vërtet, ngeni dorën. Po se nga psikologia. Po, është e vërtet. E vërtetë. Rran, o, trego të vërtet. Rre, rre. Trego të vërtet. Rran, rran. Trego të vërtetën që rren dot. Jo, po dhe ti the prap rre. Po prap ti po e Prit, se e kam unë. Tregoj për kemi. Po prap ti. Prap ti? Apo është vetë dorën. Jo, s'do të pastaj ta mbaroj. Hajde Flor, je me rrenë, po se thuj fare. Po Flor, mos tregoj gjë se di. Isha i ditë me katër shokë.